Jeta e një nga njerëzve më të rëndësishëm të shekullit të 20, Ahmet Zogu. Për historinë e shqiptarëve ka mbartur me vete enigma dhe mbase do të duhet një kohë e gjatë që të zbulohen, ose ndoshta nuk do të dalin kurrë në tritë. Si arriti të merrte pushtetin në dhjetor të vitit 1924, a pat të ndikim shtetit fqinje në këtë ringritje të mbretit të fundit shqiptar dhe çfarë u premtoi serbëve për këtë ndim? Pas rrëzimit nga pushteti të Fanolit, i cili ishte në krye të qeverisë vetëm për 6 muaj, në krye të vendit u rikthye Ahmet Zogu. Ishte dhjetori vitit 1924, kur qeveria e Nolit nuk mundi të bënte ballë presioneve të razirave të shkaktuara në Shqipëri atë kohë. Noli kishte ardhur në krye të qeverisë me revolucionin e qershorit, apo siç e quajnë edhe historianët e saj periudhe, grusht shtetin. Rikthimi i Ahmet Zogut në pushtet u cilësua në atë kohë si rikthim i legalitetit. Në vitin 1925 u bë president i Shqipërisë dhe mori kompetencat e ministrit të brendshëm. Zogu kërkoi të vendoste një pushtet të hekurt. Duke parë që ai kufizohej nga disa mbretëri të fuqishme dhe të konsoliduara, siç ishte ajo e Savojës, mbretëria greke, por edhe Jugosllavia në veri, kërkoi të ishte po aq i fuqishëm. Kështu, në vitin 1928, ai realizon ëndrrën e tij që të bëhet mbret, duke i quajtur veten mbreti shqiptarëve. Në historiografinë shqiptare ende nuk është gjetur një emërues i përbashkët, nëse Zogu erdhi në pushtet në mënyrë të rregullt apo atë e ndihmuan forcat të jashtme. Historianët gjatë periudhës së komunizmit e kanë quajtur këtë rikthim të Zogut të ndihmuar nga ushtria jugoslave e Kralj Pietrit të Beogradit, duke i premtuar këtij të fundit që do të jepte dy zona në veri të Shqipërisë, pikërisht Grykën e Vermoshit dhe Shënaumin. Rikthimi i Ahmet Zogut padyshim ngelet një mister për historiografin ton të shekullit të 20. Dokumentet arkivore tregojnë që ka një marrëveshje midis Ahmet Zogut dhe Jugosllavëve, por që ngelet shumë e mjegullt, duke bërë që si pala mbrojtës e kësaj teze, por edhe ajo që e hedh poshtë, ta kenë të vështirë të flasin me siguri për një marrëveshje të tillë. Shumë historian japin versionin që Zogu erdhi në pushtet me mbështetje nga jashtë, duke vënë në lëvizje agjenturat e huaja, sidomos ato jugoslave, por që raporti midis shtetit të Ahmet Zogut dhe atij jugoslav nuk ka qenë i mirë pas këtij momenti, andaj vënë në diskutim të madh nëse Zogu ka pasur apo jo përkrahjen e slavëve. Por po t'i referohemi historianit amerikan Bernd Fischer, i cili ka bërë një nga librat më të plot për historinë e mbretërisë shqiptare, në nudhejqen Ahmet Zogut, a i e cilëson ardhin e Zogut në pushtet me ndihmën nga Jugoslavia. Me njerë, me ardhje në pushtet, Zogu përjashton nga parlamenti të gjithë deputetet opozitës, shpërndan Komitetin e Mbrojtjes Kombëtare të Kosovës dhe merë një pushtet të pakufizuar. Ahmet Zogu është shoqëruar me një nga femrat më të bukurat e asaj kohe, cila ishte balerina që ma gjepsi mbretin e shqiptarëve dhe pse nuk arriti të lidhë të jetën me të. Njihet vetëm nga ana zyrtare Ahmet Zogut dhe pak është folur për jetën e tij private. Gjithashtu, si gjithë udhëheqësit e tjerë, edhe Zogu ka pjesën e tij për të cilën ka enigma. Përveç të tjerave, mbreti shqiptar ka pasur edhe një të dashur, e cila ishte një kërcimtare mjaft e suksesshme e nga më të pëlqyrat në atë kohë në Francë. Tanja Vizirova ishte me origjinë nga Besarbia dhe Kaukazi. E pasionuar pas dansit të Isadora Duncan, ajo arriti që edhe pse shumë e re të hynte në trupën e balerinëve të Folies Bergère, shumë në modë në atë kohë në Paris. Ajo shpejt u bë e njohur për jeshin dhe sensualitetin e saj dhe të gjithë e thërrisnin La Visarova. Një trup i kolmë, linjat e të cilit shfaqen në fotografitë e pakta që kishte ruajtur Visarova nga ajo kohë. Më 1929, një piktakim i çuditshëm do ta lidhte një pjesë të jetës së saj me Shqipërinë. Atë vit, një deputet shqiptar dhe ministër fuqi plot i ambasadës shqiptare në Paris e kishte takuar në mbrëmje pas faqes së Folies Bergère. Propozimi i tyre ishte i çuditshëm, të kërcente në pallatin mbretëror të mbretit Zog për festimin e përvjetorit të parë të mbretërisë shqiptare. Ajo u ishte përgjigjur se do të mendohej, por edhe më pas në Bruxelles ata përsëri e kishin takuar, duke i folur për një kontratë dhe një shumë të majme. Që të bëja, kujton ajo në kujtimet e saj, të interpretoja Kartakala, mbretresha e ciganëve, një shfaqje asaj kohe, apo të shkoja në Shqipëri. Në gusht atij viti, ajo vendos të shkojë në Shqipëri bashkë me të ëmën e saj, të cilën nuk e ndau nga vetja gjërsa ajo vdiq. Kontrata për angazhimin e saj për festimin mbretëror u nënshkrua në Rom, në konsullatën shqiptare dhe atë rumune, për një periudhë 2 mujore.
Mbreti e priti me ceremonie dhe menjëherë i caktoi një besnik të tij, Det Sulin, i cili do ta shoqëronte atë ngado. Pikrisht ky malësor kishte shoqëruar gjatë luftës së parë botërore komandantin e trupave aliate në Maqedoni, francezin François Despéry. Pra, balerina ishte në duar të sigurte e besnike. Tanja Visirova, në kohën kur ajo u njoh me Ahmed Zogun, ishte vetëm 20 vjeçe. Zogu ishte shumë i dhënë pasaj, vajzë re e cila punonte si balerinë në lokalet e natës në Paris, marrosej pas Zogut dhe dhuratave që ai bënte. Tanja Visirova kishte lindur në një baba polak e nën rumune. Ajo erdhi në Shqipëri me kërkesë të Zogut, mbretit të shqiptarëve, i cili e donte afër vetes. Megjithatë, e dashura e Zogut nuk u pëlqej shumë nga familja e tij. Tanja ishte shumë ekstravagante për t'i pëlqyer një familje me tradita. Ajo qëndroi si e dashura e Zogut derisa ky e kuptoi se nuk kishin të ardhme. Pas largimit nga Shqipëria, Tanja u tërhoqe dhe nga jeta e zhurmshme e Parisit dhe shkoi të jetoi në një fermë bashkë me të hëmën. Gjithsesi, Visirova u takua edhe një herë të vetme me mbretin e saj, ku u përshëndetën si dy miq të vjetër, kur ky e kishte lënë vendin e tij. A ka gisht Ahmed Zogu në shumë vrasje që ndodhen gjatë qeverisës së tij, si u hakmor për vrasjen e Esat Pashtoptanit, që njëkohësisht ishte daja i tij. Gjatë kohës që ka qenë në krye të vendit, Ahmed Zogu është akuzuar edhe si një nga njerëzit që ka ekzekutuar kundërshtarët e tij politik. Nuk janë të pakta rastet kur shumë figura historike janë eliminuar në rrethana misterioze. Mjafton të përmendësh Bajram Curin, Hasan Prishtinën, Luiç Gurakuqin, Rizat Zerovën, si edhe Avni Rustemin, për të cilët mendohet se ka qenë vetë porosia e Zogut që i eliminoi ata fizikisht. Po të ndodheshe në opozit me Ahmed Zogun, ose duhej të mërgoje, ose të ishte i ekzekutuar. Kjo ka qenë e shkruar në historinë e Shqipërisë gjatë periudhës së diktaturës. Është vështirë të përcaktohet me saktësi nëse ka një urdhër nga Ahmed Zogu apo jo. Vrasja gjithë këtyre personaliteteve të shquara të periudhës së pavarësisë, por edhe pasaj, duhet të ketë një shpjegim. Në zbulimet e fundit të historisë, rezulton se Zogu mund të ketë urdhëruar vrasjen e Avni Rustemit, pasi ky i fundit kishte vrarë në një atentat në Paris Esat Pashtoptani, që ishte daja i Ahmed Zogut. Është fakt i njohur botërisht që Ahmed Zogut, Sadia, ishte nga familja Toptana e Tiranës. Prandaj, kjo është aluduar si një hakmarrje e Zogut. Më 7 prill 1939, a trastoi shqiptarët mbreti apo ishte një largim i detyruar, pse komunistët këtë abdikim nga froni ja morën si pikën më të dobët. Sapo nga deti zbarkuan forcat italiane, me të njëjtën shpejtësi nga Shqipëria largohet Ahmed Zogu. Ai padyshim iku sepse nuk mund të pajtohej me një pushtim të Shqipërisë. Pas disa përpjekjeve që bën italianët që ky të rionte vendin në duart e tyre, në këmbim të oficeve dhe pazareve të paskrupulta, kjo gjë nuk u pranua nga mbreti, i cili së bashku me familjen e tij abdikoi nga froni dhe u nis në mërgi. Momenti që ati i është kritikuar më tepër është pikrisht lënja e bashkëqytetarëve të tij në mëshirë të fatit. Jo rallëherë në praktikën e historisë botërore, mbretërit, pasi kanë parë situatën e vështirë, janë larguar të shpëtojnë kokën e tyre. Këtë rrugë zgjodhi edhe Ahmed Zogu, i cili në moralin e një prisi të denjë, do t'i duhej të luftonte me gjithë shqiptarët kundër okupatorëve fashistë. Gjatë periudhës 1945-1990, kjo jo vetëm që u përdor nga komunistët, por u deklamua me të madhe si një tradhti e lartë kombëtare. Cila ishte jeta në mërkim Ahmed Zogut pas pushtimit të Shqipërisë nga Italia dhe a mendoi ndonjëherë ta rrëzonte Enver Hoxhën? Me largimin nga Shqipëria pas pushtimit të kësaj të fundit nga Italia fashiste, Ahmed Zogu shkon në Francë, duke cilësuar rikthimin e mbretërisë së tij si një mision të pamundur, e megjithatë kishte bërë dhe përpjekje për të ardhur. E vetmja gjë që i kishte mbetur mbretit dhe shpurën së tij ishin pasaporta diplomatike që u jepnin mundësi televizni lirisht nëpër Europë. Zogu në vitin 1944 bëri përpjekjet e fundit për të rikthyer në Shqipëri. Në atë kohë ishin fuqizuar tepër komunistët, të cilët kishin luftuar si për çlirimin e vendit edhe për marrjen e pushtetit. Kështu kjo tentativë rezultoi e pasuksesshme, pasi që jo vetëm nuk mund ta merrte më pushtetin nga duart e komunistëve, por as nuk do të kishte më mundësi të kthehej në vendin që e qeverisi plot 14 vjet, 3 vjet si president dhe 11 si mbret. Ai jetoi në Francë, duke lëvizur nga një qytet në tjetrin, ashtu si një numër i madh mbretërve të asaj periudhe që ishin rrëzuar nga froni mbretëror.
jeta e ti që e quajti vetën mbreti shqiptarve nuk do të ishte një jetë e lumtur. Përveç vështirësive që t'je pjeta në mërdim, madje i detyruar, atë e dhuri edhe një marat trishtimi për shumë arsye. E gjërë sa të gjitha këto ngelen mistere në jetën e një personiteti si që ishte Ahmet Zogu, pasi do të duhej një kohë gjatë që të hidhte dritë mbi fakte dhe argumentet bindëse për të gjitha, na tregoni në koment nëse mendoni se kemi haruar në një fakt interesant për mbretin. E për të mos humbur videot e reja të qendrës së fakteve, shtypni butonin subscribe.